shërjet e Beluldi viziton në nën përbajram. Ylli shqiptar i muzikës popullore shërjet e Beluldi duket se po e shijon festën e fitër bajramit. Si që do tradita, shyretja ka dalë për vizitet e tek familjare, duke përfshirë edhe nënën e saj. Sigurisht vizita tek nëna mbon lezitin e vet, ndaj artistja ka ndarë edhe një imazh kashi të hëmës e familjarëve të tjerë. Te nona për bajram, ka shkruar shyretja në Instagram. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.